Jemi në pjesën e dytë të kësaj jave e kemi në mysafiri cili është kthyr në kohën e fundit në senzacion për rrjetet sociale, në veçanti TikTokun, oto e myt krejt, oto e dije krejt, oto e shkatru krejt. Për momentin është djali më i njekun live në TikTok në Kosovë. O, e sat burri. Mirë se na erdhe. Përshëndetje, sa jo çajta. Si je? Mirë, faleminderit. A mund të marr mirë? Po, mirë. I lumtur? Po, shumë. I merra kast? Asi pik. Hes, bravo. Mirë, ulu e sat. Është raport për më doko që jemi në emision, a? E raport edhe kam pak se emocion. Emocion, pse? Se di vetë që është të pej natyrë. Ta, e kisi me durune. Me s'ka më të shërby? A, me Golden Eagle. Golden Eagle, po të so që i pepin ka një komplet. A do në gota në kanoqe? Ja, la mos pepin në gota gjonë me që kum këtuj vetë në kanoqe. Vetë në kanoqe? Ma mira? Mirë, që pëtale o këtu në kështu në kanoqe. E sat për cilë dhe një? Jemi për Morines, komuna Skënderaj. I Morines. Mbjemi në Kuqica, apo? Po. Gati pa Kuqnica, që atë emision që pëthu ty dhe me bo, për jurës mas dhe mojnëve. E kemi emisionin edhe pa Kuqnica, për jurës 23. Për jurës 23. Ta ma në kutë lojmeve. E sa të bëhë mirë? Falim të erit, respekt. Mishë të ke ardhë? Peter Nithës? Që është për duket me një emision me shku? Se pëthu hera parë. Interesant, da? Që është pak emocion edhe se interesant. E pëse emocion? Se di. Hera parë, gjithë mundu një farë emocion. E sa të regona, mas pari, që ka ke bo ti para si më të njuf njerëzit? Allo e pata që i të video kështë, si për hajkore, si humër, tani janë se në shpërndajtë në gjitha hoqë që tani u bo si viral. Rezi? Tani pej që asoj ka lezi. Okej, që ka ke bo para si me bo të video? Që shke je tu, qëfar punë në ke bo, a je konë shkullë, me që ka je morë, ka je dollë, ku ki nejtë? Ku më nejtë, në shkullën e ku më krytë mes me të krytë në kam. Ja në një sanë tërte me pënu, më ba është taj e lë babë. Mirë? Mirë, që ashtë të dëvë me shtu e dhe du mi u këthu i tashkë nej ka të këtu, këse me a bo papa ba është taj e lës. Papa? Puf? Puf me a bo kaj. Do më thonë, para si me të një ufë, na ti e morë me detim të rikipun. Puf. Një sektor që është shumë i zhvillum në Kosovë dhe fatë bashkë të shpojecë më njëndë në darija në Kosovë. Ka shumë njerë që jetojnë për jasoj pune. Ke jetu në Morinë? Po, edhe jetoj endë. Halon në Morinë? Për momentin, jim endë në Morinë. Shkolla në mesme kërkynë Skënderaj? Po, në në të në qajta shkolla mesme teknikë. Okej, një video e jotja u bo viral që ty tash më konë shumë aktiv në TikTok. Po, e vërtajtër. Që është për do këtë ashtë të rego mu, a ma mirë atëherë në bauhtel, atash në TikTok, në zetë, në dhe u mrena. Ne, mu këthu edhe me njërë edhe ju bashkë me njërë, se edhe pa kota në kamajnë të negativa, ne, ullje në gritje, ta në edhe dhe që ashtë të pojanë së për dërëuën. Do më thonë edhe kja është një farë lodhje, një farë munimi, një farë nga kese. Një farë stresë, një farë depresion, një farë qa me bodhë. Doja ka përcajim, doja shkujnë. Për i dore, thujmë na, shqiptarët. Për i dore. Mire, sa... Mësë më rakusën për atë. Hirë që ju, më qëfarë, jo, mësë më rakusë është ti. Tu kam putë dy fjallë shumë hitë. Mosu më rakusë edhe ka jemë avunë në Kosovë. Je, po, e vërtajtër. A i në kontuat gjithë këtu a... Gjithë, i këmë përdurë më për të të shmeri, i këmë posë edhe... Ta shë jam po ma virale. Krejt. Allah, që shtë thujnë, bravo, ja ka rritë qëllimin anë e kënej, bëll, je ludhë ke pënu anë e kënej, ta shbile për thujnë për shepak, banë se fa. Po, edhe dimen? Po, edhe dimen, ta shftevë, Allah, që e të sënë më që njërin 5 euro në këtë ftevë. Ftevë, ngritë. Shtë që, a minjërë që shtë të këqyrim të shtymë sot mujnë. A pi banë me ta kontaktet me ata shokët, ma heshëm që ki pasë në dërtimi? Ja, me qëfarve që pëthujnë që është se së më ka rritë menë. A pëthujnë e sa ta? Pëthujnë e lovë, ja, ka rritë menë në anë i kënej. Aha. Po... E sa të jush, qësh ka qenë, qësh u konë gjithë? Po, i njejtë që është. I njejti? Ja, vlët, i ki ndryshu pak. Frizurën e këtu i ki bëhe. Pak, stilin, pa, këm ndryshu se... Me tesha të reja, me pëmënej me kështu me morën katë një. Tash edhe viti 2022, tash edhe për fullet veç për Esautin e për Ukrajinën. Vësë me rakusën për atë... Po, dy sene janë, Esautin e Ukrajina. Po, dy sene esat për fullin. Esautin e Ukrajina? Po. Okej, a ke mëndu në herë që ki më bo i njuftën esat? Allahi, ju asë në herë. A ke posë në i ondër me herë? Ja, së më ka morë me një hitë që më rritë që kaqë. Interesant, a? Shumë interesant.
S'kom besu që më përkrojnë ka të shumë njerëzit. S'ka pëtojnë familjarët? Familjarët më kam përkrojnë zdo kuj, falen të rejshë. Edhe vazhdojnë të përkrojnë? Po, edhe vazhdojnë antë më përkrojnë. Bravo. E sa dhe Petrysh është djali mirë, nuk është idealizum, por djali i sinqert, është djali që me konë në tokë, që thojmë na. E sa dhe ne këna pralu që është të qështë, dhe më thonë, djali i sinqert, letë që ka t'i vjenë goj, dhe fjallë kimi hikë. Dhe fjallë kimi hikë për i fjallë urritam. Ja, po, dhe se janë bana ullë, po e qa me bo. I hiqëm, me kalimin e kuës, i hiqëm edhe këtë fjallë. Po thu, mos po më rakus, a? Ja, zba më më rakus për atë punë. Me, ka jim a vend? Kajnë jëmë, ti ka jesat. Mirë. Mirë, sa ki thyrë e kurdin e lojfit në Kosovë ti prej njerë në që jetojnë këtu? Për më majnë të para në nautët që kesh me atë ullin lojfë që da ishta me hilë, lëzim jasharin, jam shku 20.000 që më kanë këtyrë. 20 milion lojka, për gjysë ure. Qëka i thosë e punët tjesat? Qështë e përkëthen të këtë punë? Qështë kimi thonë kësë e punë? Thamë në herë për e herë më njërë është, ashtë të këqyrim. Në herë për e herë më njërë është. Qëfar ondra është kjesat? Të regom, qëfar ondra është ki për jetë? A ondra kam të lefare, për së për mujmë i shprejt, ashtë se... Ja, dy bili. Qa ki qef mu bo njëti? Qa ki qef marit njëti? Ja, s'kam sen, veç me najt qështë qështë jam i thisht, ma mirë, qështë. Hiq ondra s'ki dhe më thonë? Ja. Krejt është ondra i ki? Krejt është ondra i kam, edhe mu kam po goti si realitet. Që ta ondra këm posë, që të këm ri, edhe sështë diqka mu duke interesant fërt. Po thu që i për ty nuk është interesant kjo? Ja, pa, shumë thisht është për mu. E thjesht, e ke arrit një qëllim caktu? Jo, më së më rakost të për... Hiq për njerë. E sa të gëzuar dhe njerë. Onë nga pëthu ski. Ja, i këmë krybita. Golden Eagle, se kemë sa dush, kompania jo në Golden Eagle është kompani gjigonde. Se o në ka pasu me i t'i pi, për skoli dhe pëthun, kanë me t'shu zamra, për e kam zamra në gurin, ashtë asë më shenë. Pasë me i t'pipin për soku? Pasë me i t'mrana në 24 ure. 15. Kena me vetë ata produst e Golden Eagle, a janë shumë dhe kena me të rëgu. A janë shumë 15. Në qëse nuk janë shumë, kena me të rëgu. Ja, pak se e te për të është, për smerakus në për atë. Hish, jo më shparë. Ka jeti më. Jeti, ka jeti. Më smerakus në atë. Kena me thotë në të Golden Eagle, nësat me të rëgu një palit. Po, më rëgë mërë presë, po, Allah fel. Po, thua? A, më smerakus për atë hunë. Ska kemi thonë këtyre njerëzve që po të shojnë, për shambull? Në kësha thoa, ala, o zdi që me thoa ta di në venin. Dhe është ta kanë gjelëzi, se unë me koku jam hënë, tani normal gjithë edhe ka unë pozitive dhe negative. Për sot ka unë pozitive, jam bara si njëjtë, si negative, si pozitive njëjtë. Bara barë t'jisin. A të kanë nërish i jetë apre që i bo djallë publik shtu i ndjekun në për TikTok-ën e për... Qërës më kanë nërish që i jetë a kanë njësë me më drejtu shpinjë në mos për kamë dhe imë të skërgjë. Se po shtë e la këtë i më shtramu më kretë, babë. Punë e ronë, pëthua, jo? Allah, punë e ronë. Për që me bo stacion i fungë në qaj kësë ki ka manë. Po rrasë në TikTok? Në bau shtë e lë, babë. A i shë këthy prap në bau shtë e lë Ta është në rysh është, ta është të njojnë krejt. A në së është për më që ditë. Më nëshë më ti prapë, a je gjallë modest. Për shamull ditën më nëshë me punë, unë a unë të më në më shfridzu të këtë jukën, sa unë i problem shumë i malkë. Ja, përsa më rakas për këtë punë. Ja, në më rakas për këtë punë. Dush më qënë pes. Sa problem për atë punë, ne bom në këtë caktë unë për shamull, pa i lejtëve dhejrin 12, Se s'ke shku në shkollë ma shumë për shambull? Alloj, se të është të jërë dhe në ranët edhe mund gëjë sa shumë dhe probleme dhe o dufke me punu edhe që shtë ma më një rëzgjila me punu se me shku ma lartë. Dhe më honi i vënu në shkollë ke pas mungesa, a? Po, kem të pos se Allah që është ka pak shëqni një ake i që që shtë. Shëqni një ake që dhe më honi, kemi në grupë ju të mirë, ma ndej u vëna ishe mësim shumë mungesa. E vërtej. A dhe mi kësui shkollës, ku në ku vërë mi u kësui? Ja, Allah ma... Ta shki ku bëllë? Shku, Allah ka posë, kërë ka posë, më veç të vazhdoj me tiktak, ma minë, mësë të më rakusën për atë punë. Hiq, dhe më thonë shkollës, papa, puf! Pa shkollës, puf! Në tiktok, sa urë bërë në tiktok e satë? Allah e në varët. Për shambull, se pas disponimit edhe ka jertë që poja ma në zonë, 2-3 urë. 2-3 urë? A për thujnë shpis në atranuve, live të najnë shpi? Po, thujnë, që me bon? E kam lëgumë në pëstafatë, në
është ai salon e mirë në një xhugur, ma... Nuk njët. Po, ma së më rakas për atë. Hiç. Cili është më i famshëm në TikTok sipas te jesat? Allahu sipas më jesat di. Në herë për herë ne jam tash tek çyri. A ki konkurrencë? Po, kam vëllashëm. Kush për shembull? Tash s'po muj me përmenë emna si t'hish në straotash edhe si t'bajsh fëmë normal që konkurenca është ma modë. A e frigu është konkurencës? Pa ka shumë dhe na po du t'me ju frigu se... Aha. E kryin the sa hura. Po thu pse, ka rëzik po thu për kësaj punës a? Ka yes, ka rëzik. Po mërej konkurencë në punë, shtu në audiencë, kush ka audiencë ma shumë si kur ti. Për. A mërë me të mërejti kush ty me audiencë? Në të është ta mënet si dhijet tash. Nuk i dhijet? Gjde vetë për shfoqet në jo maj fërë tash. Aha. Dhe këqyrën. Zdo, vetë për delë diçka rej. Diçka rej për delë dhe sanet për kalun me kuën e qështë. Ka të nërmeni asat tash kështu për estradën tonë. Kus për qenë prej këngëtarëve ose për artista ose? Për këngëtarëve, s'ma me imi për vend. Për vend e vre? Me tajnë një takim kësha posë që, mi posë. Me tajnën? Për. Okej, okay, na i bëjmë thirje tajnës edhe rinurit me ta bëjmë një takim urgent. Edhe, pse qka i kështë thonë tajnës? Veç, për kam qef një takim 5 minutës. Shkort bre? So më rëndësi, për leq 5 minutës. Qka kimi thonë, që për shamull, për e zomë të tajna o këtu, qka i thu tajnës? Më së më në kësë, për atë, të i më vënd. Vi qika që kimi thonë, a? Për, vetë qika që. E me të fëtu më nëj videoklip nëj artista, kështë shku? Po, me gjithë që, pëseja. Okej, okay. Alip, pare jo, të përbëzim. Pare atë pare, s'ki. Tak lajkën, tak bërejkën. Tak bërejkën. A ke bo pare të shësat? Po, në herë. Unis tash më të nërujit edhe për edhe kapinonca. Edhe për vajtë, edhe për finonca, jim në regull, krejt, okej, absolut. Bravo, qka pëtojnë njerës ku pëtojnë në rrugë, tash të rëgëm? Allahoj, po më respektu në gjithë. Aha, po dojnë? Po, a ba në fëta, në i knej, jim a i furti. Gjitha herë më respektu në më përkrojnë, i falen të rej shumë. Bravo, e kuptu në që prej artista tajna për të pëlqejka? Ah, asë në rëj me kërgjë. Po thua? Ja. Asë me vaja? Asë me vaj. Asë me uhyp? Asë me dizel, asë me benzin. Okej. Okay. Mësë më rakës një për atë. Mirë, e kuptu më tajna në muzikë dhe në këtë bodë artistike. E në politikë, kështë përqenë? Allah, në politikë, në pëse di, smajrë na me politikë, në jam i vetë me qytetarë që të në kësu, që kur së këmë vëtu. Se, satë? Se, pëse di, që është? Oshtë obligim? Se është obligim, për unë se baj që të obligim. Pse, që kanë me vëtu kur ka... Ja, me se... Pse? Jena mush që ta shbëllë, premtime, a nej knej. A po thu për rengë ta? Pa, ka shumë për rengë, që me botësh. Qka kështë në rrut i shakon ti kriministri i Kosovës? Qka kështë pon këtë venë? Se pas me... Me më pas ngu mu, i kisha hitë sa ma thurë atë se kaja dhejrë të 120 sekundë, dhe s'pë mund pritën sa ma thurë. Po janë do përmen në këthejës janë shumë gjatë. Po, qatë sa ma thurë atë urgent, i kisha hitë që në përkrejtë Kosovën. Edhe bandejrat mundësisht, me shti rrymën e për tukë, se që një rastë më kanë duhe dhe ditë, ja këshin qitë njëri bandejrin në dyrë të burët. Tu je pëngu njërin. Qësh me hinja në burë? Po, me disdyrëve të burët, shtyllën elektrike ja kështë fut. Okej, okay, ti kështë hi e këtu? Po, i kështë hi që në përthu, ki me shti rrymën elektrike, edhe ma sigurët për qytetarët edhe... E sa ma fuart, i kështë eliminu prej po, qyteteve? Si pas me e i kështë eliminu gjithë qysh. Po, rëzik e satë, për komunikacion? Je, beson rëzik, se edhe tash upaku pak komunikacioni ma shumë biciklejit atë për përdurin, se aha. Edhe na ufti ka hyp. Ka hyp në ufti, po? I derivateve, bo, dhe më bo dy e gjysa, zëve të edhin. Okej, okay, qka i thu qeveris tja, do të me ndryshu tash me bo përpjeki me ujt pak që me mëse me bo, qa kështë po ti, ose, qëfar apeli e kjesat? Apeli kësha bo që u një që me imet se kriz, babë. Kriz e mo dhe, shtë. E sat, a ke mëndu në herë se të këna poka pak edhe të bo rap? Ka një herë kështu në përkësi? E këm pravu një herë me muzikë, pa e poshtë që s'pë dhejzi. Ku e ke pravu? Jo këthej e pak hëmurit, hëmurit, apet, ma me cke përdure. Po apet du mjë këthuj muzikë, se me po... pravu edhe me muzikë, edhe me humor, edhe krejt universal më bon. Old school. Ka jeti ma vënd. Kësaj dhe sa të ti? Më së në rakës të të punë. Mirë, sa të do më thonë du mjë këthuj pravë muzikës. Po, e vërtej. Rep, a qka? He, me ma mirë që si balota për dashni, se rej e pisëm shka mu, allas.
Shkana? Se tani ma këthejnë me di sa me unë e së i boj. Po të poshë dhe në vëzë, ma ndi delti banë kështë nëjë thënë rrugë nëjë. Po, baj nëjë gërdi në rrugë, nëjë skandal, kështë që ma mirë nëjë balodë për dashni, janë e kënej. Për dashni, okej, okay, e sapë, balodë, a vu nëjë herë ti? Allo, e vu i ka në herë notën kër jam vetë, për s'ka më lidhi. Ja ka përcejmë të qysh. E pse notën e satë, që ka menon të notën kër jesh vetë për shambull? Allo, e menej shumë gjona. Një për shambull. Ashtë s'pa më i mi cej. Ka jema vunë? Më së në rapës të për atë vunë. Pse vunë e sotë për shambull, pse vunë? Allo, e se qashtë dhe. Jam shumë i shgënynë për kësa jetë dhe normal që uj. Se, qka të mungon ty këtë jetë e satë? Ja, pa më zhgëni njerëzit shtë. Se, qka të ka zhgëni ty për shabon? Pse, kush të ka trastu, ose kush të ka bodi qka që ti më një zhgëni? Ta tash, s'po mëj me longa. Pa emna, pa emna, veç kështu? Qështu, për... Nejse, ka i më dhe. Kësaj dhe e satë? E. A dhu për tash një e satë? Pa ka shumë, pa se e kam qashtu jetën, si felim edhe normal që uj. Si felim e ki jetën? Si felim i rong, kështu, dram. A, drom, old school, krejt. E koj da shru me e rësat? Po. Edhe? Heci, ja? Heci, minjër, edhe qështu. Me qështu. A ishe këthy prap me thonë, hajde da shkëthu, si e boj famshu. Alloj, me dy mene jam, më këthy për më vjej nauti. Me pranu, s'po mëj, s'po më le zemra, qa me botër? Do me thonë, me harru, s'po nën me harru. Ja, me harru. Më këthy, s'po më nëshë më këthy. Hajzet. A e dënë shumë, a? O, shumë, ja ho zemrën. Dhe më thonë, sot e konë lidhje satë? Dy vjetë e gjysë. Edhe, unë dojtë mirë, dhe... i një mitë miqë, a folë një? Ja, lasë e na me i tasë me qasë rëkë. Ja, na do si keqë, dhe qyshë. Pra i mbejësë. A ishe këthi prape satë? Ja, me qëfarë, ja, mërës. Ja, po thu halë a du? Ka për du pas këthejna, qa me vo, dhëtë me atë i kalu. Soj si të otë, dhe qyshë. Qëka do të pas një qikë për me doshti, një vojzë, që me qutin shpimi thë nonës që e nonë që kjo reja jute? Allohi, edhe tash që ka një shumë pikqyrin kushtet. Ha? Ti ki mirë tash kushtet, djali famë shumë. Kënej, po kushtet në kësyrin se baki së di në i sërsi kushtet që janë gjithë për shemëll, edhe foma së dëki në i sërsi ki, shtë që... Qëka më rëndësi me pas një njëri që ti me kalujete me to? Me konë e bukur, me konë e meshme, e sinqert, qka? Po, e ngushme, e sinqert. E bukur? Po, jam e prapakull, piskqyre të fërt. Kush? Veç kërësurem me konë zemër, e mire respektushme, me ti respektu familjen, prind. A jeti kësi buri që ki shumë kërkisa? Jo e du grungë, kështu jo du, ashtu jo du, kështu jo du, ashtu. Unë s'kam kërkisa, veç kam qeftë thisht. Mësë më rakësë të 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 të. Do më thonë ti, nuk ki shumë kërkesa? Ja, s'kam shumë kërkesa. I e djallë me komë në tukë? Po. Me dashtë, familje me të respektu? Po, e vërtaj. Na i qaj me të qitë në herë? Po. A pinë qaj një mesat? Ja, lasë e pinë qaj. Tash me golden eagle dhe e kizë në zonë. Ja, me shumë golden eagle dhe në ditë edhe Shumë, ja këm të prufi, ja. Ja, këtë mirë, ja, ani, ti mështë në zëmullu dozën, po, jo milion krejtë. Po, ja këm të prufi, ka 7-8, 8-8, është e tepërt. E tepërt, e satë. Mirë, e satë, të regona kështu, a pëtë shkujnë heqë vajzat? Allo, a pëtë rrasin telefon, se numërin në kipo publik? Allo, e kishë nëru numërin? Po, ja të ertë. Ha? Ka në herë më hidhet me thuj me telefon me krejtë. Shumë thire, pa lidhje. Shëmë thire për bonë, ka e aldajrë, për ka me usit. Qëka për të tojnë? Po dë për respektuin, dë për shohin, dë për morë për asyshtër. E, ne të kema për të rrasë me dalë me pikafe kështu, mu njëftu ma gjatë, se nuk i djetë fatë. Po thujnë, alla për edhe s'po gudzaj fërt me dalë, se kam konkurencë të madhe. Më në më kopë kësh e me një shëplok, fumën ma qëtë përshtë krejtë, kështu që ma mirë U, dhe rosta, dhe rosta, pa, qa me bo? I te i kalu me dhe këtu, më së më rakus të vratu. A je më rakus në i sena? Ja, me qëfar për atë pun. Së më rakus në në hitë. E pëse po të kërcnujnë, po të kalin në otja qka? Po më kërcnujnë, se je po thujnë buke, në ke morra, në i knej. A, konkurenca? Po, konkurenca më o dhe tash. Se vjo ke morë buke, të shpija si këshku kërkujna? E, që është e vërtajit, po njerëzit q
Do më thonë, ka kësi kërsnime, ka kështu? Ka ola, sa dush. A më shumë për shkujnë, femna më shku e satë? Ja, me femna më shumë. Femna më shumë, a? Te. Të një i bukur. A, o, së ki i dejnë, së ki i dejnë. Më së më rakoj. Qka për qenë të ti më shumë di femnave, e satë? Për pëllëcojnë që për baj me busqojsh njerë zë gjithë. Po, bre. Dhe më thonë buzjeshtja është të një majhë një që mundës mjë adhuru dikujna. Në busqojsh e me adhuru dikujna, jetër sanë se vynë sanë, veç në busqojsh e me aftën. Bravo. Më së më rakosë të bradhë. Heqë e satë. Mi, të regam kështu në sot që u është ashtë, për shamot për gjumit. Më njësë. Ashtë në vërët. Ta shpejt që ja kom njësë mu boj famë shumë, ja kom njësë ma shumë nëntën për rritu, ditën për flaj ma shumë. Okej. Ma herë të kondryshe, i qunë 5 më njësë? U kondryshe. I ronë 8 nënë? Po, nëntën këm fjetë, ditën këm punu. Ta shë nëntën që u, ditën flaj. Me pas ditë si gjonë që kjo? Po. A e këshë hinkë së i rrugë? Allah, besoj që ju, me pas menu njëherë mirë e mirë, si shahinë, s'ma kësh marë menjë. Pse, e ronë, a? Se e ronë edhe shumë stres, për kam ngarkesa shumë. Old school, krejtë. Old school? Puf, ka jem avend. Puf, kësa i desat. E, old school. Mirë, esat, përthu që me pas mujt me këthy kohën mbrapa, nuk i këshahin kësaj punës të rjetën sociale. Allah, për vërtajt, për ta shëhop kësë i virës, veç për Ukrajinën e për esotin fëllit. Dysene janë, edhe për vojnë, që ta shi urrit. Ja, mu vojnë të kanë harru krejtë, veç esot e dhe Ukrajinë. Esot e Ukrajinë. Dyja për përmenim. Esat Drenica, hajde më gëzuar esat, hajde gëzuar. Gëzuar esat. Apo thustu, marketing edhe këthejmi pas pak. Marketing këthejmi pas pak, bësë më rakosni për atë punë. Mëte! Mëte!